Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Asnjë doktor nuk ua tregon, ja se si të kuroni tiroiden vetëm me një përbërës. Nëse pini ujë me limon në mëngjes, në stomakun bosh, do ju ndihmoj të pastroni trupin tuaj nga të gjitha toksinat e dëmshme. Gjithashtu do ju ndihmoj që të humbisni në pesh për gjatë gjithë kurës uaj. Duhet të dini se, ujë me limon çdo mëngjes duhet të konsumohet vazhdimisht. Për shkak të dy efekteve pozitive, është shumë i thjeshtë dhe i lehtë për të bërë dhe është jashtëzakonisht i dobishëm për organizmin. Ja se si duhet ta bëni këtë. Shtrydhni gjysmë limoni në një gotë me ujë të vakët në mëngjes dhe pijeni atë përpara mëngjesit. Për cilat janë arsyet e mira përse duhet të konsumoni ujë me limon në mëngjes me stomakun bosh. Duke konsumuar këtë pije, ju do të përmirësoni tretjen, do të ndihmoni për të humbur në peshë, do të pastroni lëkurën, do të fuqizoni sistemin tuaj imunitar dhe do të zvogëloni dhimbjet. Gjithashtu do të balanconi nivelin e pashit, do të rrisni energjinë, do të luftoni infeksionet e fytit dhe do të kuroni presionin e lartë të gjakut. Gjithashtu do të zhdukni infeksionet e traktit urinar dhe mbi të gjitha, do të përmirësoni punën e tiroides uaj, duke e mbajtur atë nën kontroll dhe duke e kuruar nga faktorët e ndryshëm që mund të çojnë në hipertiroidizëm ose hipotiroidizëm. Është e rëndësishme që ta konsumoni këtë pije, jo në doza të larta, por në doza mesatare, dhe nuk duhet të egzageroni nëse doni që të merrni të gjitha benefitet e kësaj pije dhe mbi të gjitha të ndikoni në gjendrën e tiroides suaj. Gjendra tiroide ndikon gati të gjitha proceset metabolike të trupit përmes hormoneve që ajo prodhon. Çrregullimet e tiroides mund të përfshihen nga një fryrje e thjeshtë, që nuk ka nevojë për trajtime, deri te shumimi i qelizave të dëmshme, të cilat janë kërcënuese për jetën. Femrat janë më të rrezikuara që të preken nga kjo sëmundje tiroides, veçanërisht pas 7 zanis ose menopauzës. Problemi me zakonshëm i tiroides lidhet me prodhimin jo normal të hormoneve, varësisht nga sasia kryesore të fundit. Trupi përjeton shenja të ndryshme si lodhje, humbje peshe ose shtim në peshë. Nëse jeni duke vuajtur nga çrregullimet e tiroides, disa ushqime mund të kenë një ndikim të rëndësishëm në energji, në peshë dhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Para se të listojmë ushqimet që përkeqësojnë problemin, duhet të dini dy gjëra të zakonshme. Ju mund të keni shumë hormone, e cili quhet hipertiroidizëm, dhe prodhimi pamjaftueshëm i hormoneve që në hipotiroidizëm. Ushqimet të cilat mund të rrisin ose mund të përkeqësojnë gjendrën tiroide janë: sheqeri. Hipotiroidizmi mund të ngadalësojë metabolizmin, kështu që mundësia për të fituar në peshë është shumë më e lartë. Nëse keni hipotiroidizëm, shmangni ushqimin me sheqer, pasi janë të pasur me kalori me pak ose mas pak lëndë ushqyese. Nëse nuk mund të eliminoni sheqerin nga dieta juaj, zvogëloni sasinë që konsumoni. Edhe ushqimet e skuqura me yndyrë mund të jenë të dëmshme për ju. Është zbuluar se yndyra përfshin aftësinë e trupit për të absorbuar ilaçet e zvogëlimit të hormoneve të tiroides, si dhe ndëryn në aftësinë e tiroides suaj, duke shkaktuar kështu një mosbalancim të mirë. Është më mirë të eliminoni ushqimet e skuqura dhe ato me yndyrë, si dhe burimet si gjalpi, majoneza dhe margarina, nëse doni që tiroidja juaj të jetë shëndetshme dhe të mos keni probleme të vazhdueshme me të. Duke u përmbajtur kësaj rregullore, ju do ta mbani tiroiden tuaj gjithmonë në kontroll. Kafeja është një tjetër përbërës që mund të ndikojë drejt për së drejti në tiroiden tuaj, duke shkaktuar acarimet e saj dhe probleme të vazhdueshme. Nëse jeni të varur nga kafeja dhe keni probleme me tiroiden tuaj, ky ndoshta është një lajm i keq që do të merrni gjatë gjithë ditës. Sasitë e moderuara të kafes nuk duhet të jenë shumë problem, por sasitë e tepërta të kafeinës mund të ndikojnë në gjëndrat që sekretojnë hormone, gjë që mund të çojë edhe në lodhje dhe probleme të tjera të tiroides, edhe kështu tiroidja juaj të dalë jashtë funksionit, duke prodhuar sasi më të madhe të tiroides, të hormonit të tiroides, dhe kështu mund të çojë në probleme të pashmangshme. Perimet duhet të jenë bazë e një diete të shëndetshme për njerëzit, por duket se ato kanë probleme me gjendën tiroide dhe duhet të shmangni lakrat si brokoli,
lule lakra e të tjera. Pasi këto të fundit mund të ndërhyjnë në prodhimin e tiroideve. Perimet mund të blokojnë aftësinë e tiroides për të absorbuar jodin. Nëse vuani nga çrregullimi i kësaj gjendre, nuk është nevoja të eliminoni plotësisht perimet, por përpiquni të kufizoni marrjen e tyre. Soja është një tjetër përbërës që mund të ndikojë në tiroiden tuaj. Soja mund të pengojë thithjen e hormonit të tiroides. Ushqimet e përpunuara që përmban soja, nga pluri deri te qumështi i sojës, mund të përkeqësojnë problemin shëndetësor. Ndaj është e rëndësishme të tregoni kujdes me gjendrën tuaj tiroide, nëse doni që ta mbani atë nën kontroll dhe larg nga problemet e mundshme që mundi kanosen. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Deri në 25 milion individ kanë një dobësi të tiroides dhe gjysma e tyre nuk e din atë. Hipotiroidizmi ose një tiroide nënaktive përbën 90% të gjitha çekulibrave të saj. Tiroidia, një gjendër në formën e flutrës në mes të qafës suaj, është gjendra kapse e metabolizmit. Funksioni i saj është ndërlidhur me secilin sistem të fizikut tuaj. Në rast të tiroidia juaj nuk funksionon në mënyrë optimale, atëherë as ju nuk jeni në gjendje të mirë. Tiroidia tregon këto shenja nëse është jo aktive. Ju mund të keni lodhje pasi keni fjetur 8-10 orë gjumë në mbrëmje ose keni nevojë të bëni një sy gjumë çdo ditë. Shtimi në peshë ose vështirësia për të dobësuar. Pikat e temperaturës ekuivalente me ndryshimin e temperamentit, ankthit ose dëshpërimit. Çrregullimet e ekuilibrit të hormoneve ekuivalente me PMS-n, kohëzgjatje të parregullt, infertilitet ose rënje të marrëdhënieve. Dhimbje të muskujve dhe nyjeve. Duar dhe gishtërin të ftohtë, ndjenjë ftohje kur të tjerë nuk kanë, ose keni një temperaturë fizike vazhdimisht ulët. Por edhe lëkura e thatë ose e qartë, thonjë të brisht ose rënje madhe e flokëve, gjithashtu dhe kapslëk. Mendimet të turbullta për qëndrim ose rikujtim i dobët, entje në qafë, frymëmarrje e fortë, gjatë natës ose nuk jo ze gjumi. Prodhimi i hormoneve të tiroides rregullohet nga një lag, sidomos nga hipotalamusi, gjendra e hipofizës dhe gjendrës tiroide. Hormoni hipotalamik i lirimit të tiroipofanit stimulon sintezën dhe sekretimin e tripofaninës të hipofizës. Shumë shenjat e çekulibrimit të tiroides janë të paqarta dhe shumica e mjekve kalojnë vetëm disa minuta duke folur me të sëmurët për të shkurtuar arsyen e problemeve të tyre. Vizita tipike përdorin vetëm një ose dy kontrole për të realizuar dhe për të zgjidhur problemet. Ata nuk e kontrollojnë antitrupat FT3 dhe RT3 ose tiroiden. Por nëse doni që të përmirësoni punën e funksionit të tiroides suaj, ju duhet të siguroheni që po merrni një multivitamin me përmbajtje të lartë të jodi, zinku, seleni, hekuri, vitaminash ushqyese B. Merrni një trisosin dhe jod plotësues që ndihmojnë në shërimin e FT4-s dhe FT3-shit. Zgjidhni të konsumoni ushqimet pa gluten. Kujdesuni për stresin tuaj dhe ndihmoni gjendrën tuaj të veshkave. Gjendrat mbiveshkore dhe tiroidet punojnë dorë për dore. Bëni 8-10 orë gjumë në mbrëmje. Gjeni një dentist organik që të zvendësoj çdo mbushje të amalgamit që do të keni. Kushtojeni vëmendje konsumimit tuaj të zarzavateve. Merrni flor, brom dhe klor nga regjimi juaj ushqimor. Shëroni zorrët tuaja. Një sistem tretës që funksionon si duhet është thelbësor për mirëqenien. Gjeni një mjek të dobishëm dhe vereni atë të punoj me ju për të kërkuar arsyen thelbësore për mosbalancimin e tiroides. Duke ndjekur këto hapa, ju do të parandaloni tiroiden e cila mund të sëmurë trupin tuaj. Hipotiroidizmi është një sëmundje që ka të bëjë me prodhimin e pakët dhe të pamjaftueshëm të hormoneve nga ana e tiroides. Hormonet e çliruara prej saj prekin çdo cep të organizmit. Këtu përfshihet zemra, trupi, muskujt dhe lëkura. Tiroidia ka nën kontroll metabolizmin, që ndikon temperaturën e trupit, rrahjet e zemrës dhe rregullon ndjekjen e kalorive. Nëse tiroidia nuk prodhon hormone të mjaftueshme, trupi prodhon më pak energji dhe shton në peshë. Nëse vëreni se po shtoni në peshë, ose jeni në kthetrat e depresionit, atëherë kontrolloni tiroiden. Këtë problem mund të jetë shenjë tiroides, sidomos asaj të lodhur,
që nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like, do t'a shpërndani dhe atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.